Gara të ngushta në komuna. Po, para do dite e përmenda, më erdhi interesant se si një biznes individual me një punëtor, në komunën e Shtimes i kishte fitu për 4 vjet 101 tender. Po bre, për mene stobre dhe. Edhe provova. Po më duket që nuk. Rasimër është kjo, ha? Po, edhe desha qysh ka. Deshta mu marrë edhe me këshyr komuna tjera, edhe vazhdova të fqind, në komunë të Lipjanit, të cila udhëhiqet nga Imri Ahmeti, sekretari i LDK-s. Atë e pash të njëjtin fenomen. Ishtë biznesi individual Gjemshir Sejdia, i cili kish marrë 21 tender për komunës Lipjanit. Emni tregtar i kësaj kompanije, Gjema.com. Biznes individual. 21 tender publik për komunës Liptar. Me kalu. Mu afru. Jo, po, këqa shumë më doke edhe kjo, se një biznes individual mi marrë 21 tender publik për një komunë si Lipjanit, atër për një me kjo është një fenomen shumë i çuditshëm ku pi gjejnë ka një biznes me ia dhonë 20, 100 tendera. Edhe po shihet qartë që abuzim. Ndoshta kjo është edhe një sinjal, për shembull, në debatin që e patë ti, nuk ke Imri Ahmeti. Se, e vërtet. Nuk u ballafaqu me kundër kandidat. Është përveç që udhëheq Lipjanin, është edhe një figurë e rëndësishme në LDK. Sekretari i partisë tretë në shtet është. Edhe që fenomeni, çka ka ndodhur, një pej çka ka ndodhur. Sejdia BI. Po, BI.